Me rreth 340 krer bakti, më pak e mbylli vitin Bashkia e Peqinit krahasuar me 2020-ën. Sipas drejtorit të drejtorisë së bujqësisë në Peqin, Nazmi Qyra, në vitin 2020 Bashkia e Peqinit kishte 2120 krer bakti, ndërsa në vitin 2021 e mbylli me 1780, duke shënuar kështu një rënje të ndjeshme të numrit të baktive në këtë bashki. Ulja ka pasur edhe sa i takon baktive të imta, pasi 2021-shi ishte mbyllur me 850 krer nga 1200 që ishin në vitin 2020. Për fat keq, unë të themi që në rrethin e Peqinit, gjëja e gjallë ka rënje të konsiderueshme. Kështu, për shembull, po të përmendim që në vitin 2020, inventari i blegtorisë u mbyll në këtë mënyrë, ishin gjysë 2120 krer lot, kurse këtë vit janë 1780 që u mbyll vitin 2021. Në vitin 2020-2021 ishin mbyllur me 300 krer më pak gjerë. Kurse të leshtat, po të njëjtën ritëm kanë rënje, gjithashtu edhe dhirtët, ku të leshtat kanë qenë për vitin 2020 kanë qenë gjysë 1200 krer, kurse numri i tyre këtë vit ka rënë 850 krer. Pra, minusi është konsiderueshëm, rreth 280 krer, kurse të dhirtët nga 1300 krer, edhe ky numër është në rënje që ka shkuar gjysë në 850 krer. Pra, neve me këtë ritëm që kemi, blegtoria ekstensive, siç e quajnë në gjuhën shkencore, është drejt rënjes dhe po i jepet vlerësim ose po i jepet prioritet rritjes blegtorisë në mënyrë intensive dhe përkomplekse më të mëdhaja. Shkaqet e uljes së numrit të baktive lidhen kryesisht me migrimin e njerëzve si dhe mosmbashkimin e kafshëve. Për rënjen e numrit të krerëve në këtë mënyrë dhe me këtë ritëm, krahas emigracionit që të rritë po largohen në emigracion dhe një pjesë e tyre vazhdojnë të merren me blegtorin, numri i atyre që barashtojnë blegtorin është më i vogël i atyre familjeve dhe gjithmonë vetëm në rënje, pasi mënyra e zhvillimit të blegtorisë ekstensive nuk është rentabel. Ulja e numrit të baktive është një fenomen i cili po prek gjërësisht qarkun e Elbasanit, ndërsa numri baktive ulet e kundërta është duke ndodhur me çmimin e mishit, i cili këtë muaj ka kapur shifrat më të larta gjatë viteve të fundit, ku për kilogram çmimi arrin deri në 1300 lekë.